Si rezultati hapjes së Fakultetit të Shkencave Shëndetësore që pritet të filloj këtë vit akademik në Universitetin e Europës Juklindore në Tetov, ku studentët e parë do të regjistrohen në drejtimet, infermieri dhe fizioterapi. Sot është nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi në fushën e Shkencave Shëndetësore ndërmjet Universitetit të Europës Juklindore në Tetov dhe Kolegjit Heimerer. Qëllimi i kësaj marrëveshje dhe krijimi se kësaj shoqërie është kryesisht që të mbështes studentët të cilët do jenë të regjistruar në dy programe studimore fillimisht dhe më vonë edhe programe tjera në suazat të Fakultetit të Ri të Shkencave Shëndetësore, që si që dini tani, shpejtë rastin edhe publikisht, pra të ju informoj se pikërisht një ditë para mbarimit të vitit për kaluar, qeveria miratoi edhe e aprovoi kërkesën tonë, gjithsesi e aprovoi edhe elaboratin për formimin e këtij fakulteti, që duhet të filloj nga shtatori arshëm nëse gjërat do shkojnë krejtësisht si që kemi planifikuar, dhe deri tani kanë shkuar me një ritëm të mbarvajtjes të planifikuar si duhet. Besoj që kjo për Ujelin është një sforcim institucional, që nga e parat kemi një mbështetje nga një kolegj si që është Heimerer në Prishtinë, me një të them strukturë dhe njëkohësisht me një mbështetje, po edhe eksperiencë të bashkëpunimit gjerman, kryesisht sepse ata i kanë edhe akreditimet të them edhe evropiane në suazat të direktivave të kërkesave të BE-s, po njëkohësisht edhe licencimet gjermane në një mënyrë apo tjetër që e fuqizojnë në bazë të kurikulave dhe programeve studimore që i kërkon standardi gjerman dhe njëkohësisht janë të akredituar edhe në Gjermani, dhe që një pjesë të profileve të caktuara të studentëve të tyre të cilët diplomojnë, pra në një mënyrë apo tjetër e kanë me automatizëm të pranuar këtë standard të diplomave të tyre që krijohen në Kosovë. Shtrojmë rrugë të cilat mundsojnë një herë që ne të përgatisim gjenerata të reja të cilët janë në gjendje të përballojnë kërkesat e tregut tonë, por janë edhe në gjendje që të ballafaqohen edhe me kërkesat e tregut ndërkombëtar. Duke ndërtuar këtë rrugë dhe këtë platformë, mendoj që ndihmojmë edhe shtetet tona që të jenë të përgatitura për investimet e shteteve të bashkësisë evropiane. E mendoj që kësi lloj forme bashkëpunimi do ketë në të ardhmen edhe të tjera, dhe me që duhen pionir në për hapa të tillë, jemi plotësisht të gatshëm që të bëjmë hapa të parë, dhe gjithashtu jemi shumë kurështar të shohim zhvillimet. Qëllimi i këtij bashkëpunimi është përgatitja e kuadrove të reja në sferën e shëndetësisë, kurse qendra me këtë rast do të jetë në Universitetin e Europës Juklindore në Tetovë.